Ardi, jam shumë i lumtur që jam mbritëm kësaj dite. Si që the ti vet, babi Alimema ishte mbi gjitha qytetari mirë, Tiranës i mirë. Pastaj ishte dhe lojtari mirë, pastaj ishte dhe trajneri mirë dhe sportisti i shkëlqyer, po mbi gjitha njeri i mirë, robi i mirë. Kështu që më vjen një kënaqësi shumë e madhe që një rrugë buz liçenit të Fartës, që do jetë parku i dytë i madh, edhe më shpresë kur ta lekë këtë punë, do jem krenar që e dyfishum parkun e liçenit me një stoli tjetër që është parku i Fartës. Gjithë rruga dhe gjithë kodrina që shef poshtë tek liçeni do ketë emrin e të mrekullueshmit të dashurit tonë Alimemës, babait tënd, po dikujt që ishte baba për shumë trim, që u morën me sport, që kishin ambicie, edhe që u bën pastaj njerëz të mirë. Edhe unë them, nëse secili prej nesh do jetonte jetën me dinjitetin e Alimemës, do ishin emra të denjë për të kujtuar kur s'jan më. Secili prej nesh do kishte jetuar një jetë dobishme. Ndaj edhe unë them që për gjithë ata që do kalojnë, që do shkojnë për shëtitje, që do nxjerrin fëmijët, do kenë mundësi të shohin këtë tabelë, edhe t'ju tregojnë historinë e Alimemës, historinë e sportit shqiptar, e sportit që bëhej në ato kushte të vështira, në kushte spartane, e të klubeve që në bazë të vijave të partisë në kohë të vjetër, politika e cyste dhe e sundonte dhe jetën sportive. Ti kesh mbjetu asaj kohë, e të kesh ujtë dinjitetin tëndë, e të kesh frymzu breza tërë, është diçka shumë e madhe. Kështu që uroj që ta mbajmë nder edhe ta kujtojmë gjithmonë këtë emër, emrin Alimemës, edhe me shpresë të dy do bëjmë një pakt që do investohemi ta informojmë një brez të ri. Një brez që ndoshta nuk pati mundësinë ta njihte, por ka lënë aq shumë vepra dhe aq shumë emër të mirë sa që meriton ta njohim. Kështu që të falenderoj shumë, që ishe pjesë e kësaj nisme, edhe me zi pres që mbas pandemisë, kur kemi mundësi të ngjitemi pak më shumë, të bëjmë një ceremoni tamam, t'i themi 2-3 fjalë, të ftojmë edhe disa të rinj që të kuptojnë që sfillon historia sot, historia ka filluar me Alimemën dhe gjithë gjeneratën e tij, dhe pastaj është detyra jonë që të kalojmë stafetën ke një brez tjetër. Ta gëzojmë. Falenderoj shumë. Qytetar, më von kjo i bën der emri babës tim. Nuk jam tip që flas shumë për babain, do të ai kalon ato vlerat e veta, ashtu si e prekët edhe ju për brezat. Në brezat që ai ka jetuar dhe gjeneratat e shumë brezave që edhe i ka stërvitur, i ka bërë dhe futbolista, por që edhe është dhe pjesa që se si do t'ja përkëm brezat e tre dhe gjeneratat e tre, se kush ka qenë Alimema dhe edhe njërës si punë Alimema, sepse këj qytet ka shumë njërës me vlerë, ashtu si ku ka qenë dhe babaj. Falim deri.